Partia Demokratike ka mbajtur këtë të hënjë mbledhje të jashtëzakonshme të grupit parlamentar pas zhvillimeve të fundit në Kuvendin e Shqipërisë. Majoranca sipas PD-s ka ndërprerë debatin dhe ka bllokuar ngritjen e dy komisioneve hetimore të kërkuara nga opozita, duke përdorur forcën e kartonit. Janë kaluar ligje, janë kaluar projekt vendime, janë kaluar akte normative dhe në asnjën prej tyre në mënyrë absolute nuk është lejuar opozita të debatojë, të marrë fjalën, paraqes mendimet, të mbrojë interesat e zgjedhësve të saj që kanë votuar kundër një qeverie. Si kur ndonjëherë në historinë 33 vjeçare të parlamentit pluralist. Asnjëherë s'ka ndodhur kurrë. Ish-kryeministri Sali Berisha në fjalën e tij gjatë mbledhjes paralajmëroi një reagim të ashpër ndaj majorancës dhe vendosi që si hapi parë deputetët e PD-s të mos marrin pjesë në komisionet parlamentare këtë të hënë. Në fjalën e tij, Berisha kritikoi dhe votimin e ligjit për barazinë gjinore, duke konsideruar si një hap që e çon Shqipërinë drejt post-marksizmit ekstrem. Ligji kërkon që ndër të tjera barrën e provës ta ketë i akuzuri dhe jo akuzuesi. Në qoftë se ka një nen që shërben si neni i luftës së të gjithëve kundra të gjithëve, dhe ky është parimi i ekstremit marksist, i doktrinës, çdo njeri që nuk i pëlqen këtij apo atij apo këtij, mjafton të nxisë një punojës apo dikë që të thotë se më diskriminoi, dhe ky tani do të provojë se nuk e ka diskriminuar. Kjo është përmbysje. Kjo është përmbysje. Përveç saj, siç keni lexuar, keni dëgjuar, është shkatrimtar për sistemin arsimor. Faktikisht ja u merr fëmijët prindërve nga fuqia edukuese e tyre. Partia Demokratike paralajmëron se do të vazhdojë të kërkojë mënyra për të mbrojtur të drejtat e opozitës në kuvend, duke mbajtur të hapura mundësitë për reagime të mëtejshme parlamentare dhe publike.